Jo, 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 koji një shokin a këti sot të me helë të i shumë gaming sëdi në të lytë Fortnite. Sot dojna me provu me my Thanosin, ose mu bo edhe na Thanosi. Nëse mujna me my, është perfect puna. Nëse nuk mujna me my, nuk i qka me bo, e provojna na her tjetër. Nuk i dip se më të shku që të të lëtë lejk, po... Hajt, pas ka shumë njerë, zhe, i ekstrem. Të të me shku dikon tjetër, po hajt, erdhëm qëtu, jo qëtu s'po nalëm një herë, s'po di. Shpesheni djem rao dikona jo, dorë zhe Thanosit. A, për pak kështu e hëngër. Këtë jam ujme boshak, të prevojna. Falendejit shumë. Që shpesheni pro djem e bona shok. A bojna me GG, veç hajde, se për mas e ki, për mas e ki. Qe pra dje me bona shok, te morëm që snipe. Falemderit për shill. Më falj, po nuk kom as një orën, veç qëto e kom veç që snipe. Sorry bro. Qe pra dje me që shpesheni ju mbo shok më të, veç u shala su mytë. Oh shit, s'pas në asen. Do t'me ndërtu, what the fuck is that? S'ka reli këka djem. Hajt, hajt, merë. Oh, e murë këj s'ka reli nëse. Edhe ma dha s'ka reli, ej, pa e mbjejt shumë. E nuk ka një. Një shkoj. Si shpeshen e djemë projën bërë shok me tok. Oh shit. Qyrëm që më s'kona i pluma në njësen, po paska. Merë snipe, merë snipin. Merë, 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 merë. Okej, nuk pëtëm për snojpin, marrën apet. S'po du me mytë se po më vjen pak gjina, po s'pe di ko është të nga gjuj që këpar. Që e djenë pro nuki, nuk e di pse. Edhe që ato e bona bashkë, shok, kështu. Shkujnë edhe njëherë. Uuuuh, shit ej, zdi që as mujta me rogë, edhe që shpëshini pro djem pingin e kom, ekstrem katastrofë pingin e kom. Edhe halo, i kom 100 V-Bucks, level gati 30 jo. Nuk pëmëni me lujtë shumë djem se është problemi kejtë rjeti, që shkini po dhe në livestream që ka njëre që esë rjeti. Mi au tërgu edhe juve që është rjeti i dub, që ata edhe luj pak Fortnite, shkoko i rjetit. Edhe livestreami është ka njerë me lag. Hajde, bileksoj here, shala muna më bo Thanosi. Ose me myt Thanosi, me fitu. Me fitu. Tash, duhet me shku na, vich, a vishin i djem pingin. Është 127, 129. është ekstrem katastrof. Qëtash është 84, 97. Djem, nëse se keni dit për ping si qka është, për shemëll pingi është, nëse e merë një orën të qëtash, nuk e merë një erë, nëse ki pingin për shemëll 109, ose 500-609, nëse e merë të një orën me e, nuk e merë një erë, po e merë mas 10-15 sekunda, ose nëse ki pingin 1000-2000, ka posë rostë që më ka ndodhë mu 1000-2000, Cina pro djem qëtu, edhe porina pak qëtu në erë, nëse mujna me marrë këto dorëzin e Thanosit, po s'ma merë menja. E që kështë të full për pingin, po djem, nëse ki 1000 ta merë mas 15 sekunda, ose nëse ki përshemëll 500-400, ta merë mas 15 sekunda, po ashtu të blenë edhe përshemëll nëse e gjundikon, ta rrëkë mas 5-6 sekunda, e njejtë është kjo. E pingi është shumë më mirë më konë
që pra djemë dursa, veç i shalla më i me shku me marë. Pingi është shumë më mirë më kun 10 e të pusht. Për shemë 10, 9, ajde i shalla po më i me marë. Ja. Jo djemë, veç që kjo më së të shkon, kësha më i me marë. Të përvojna me mytë qëto Panosin. Ko me hunger. Më shkoj mëre. Qërë kë? Ndërtoj fort a fort. Dhe i tash një akum nuk. Qa po këtën? Qa dje me myta dhe shto? Ej, vesh një plëm këtë fundit e këm. Qka me bo? Shkola koshë në esen, në pjoma në esen. Dë veti nuk, a? Ndoko të s'pas ka pjoma. Një më pjoma për këse e më por, ose për asull. Qëtu e ka në esen, sen s'ko, bume. I marru me bume. Ta është më shumë e vitë pa nësim. Në këqyrë pa pak edhe onë arsë të mësë përna vjene kosh, si marit që në ardhën dhe. Qështu pluma paska. Kur është ta nësë jështë offer, edhe jo offer shumë. Ta është nga shkojnë ka fanosi, më shumë e mytë, që s'kojnë nga mytë. Okej. Pa një djemë po për ndërtim, jem ka njëherë i dëpt, ju ka njëherë po, i dëpt jem. Se ndërtim i më osë, oh shit, diko shumë mytë i që atje. Ajde i shola ku muj, me morë. Po nuk besoj. E dita. E dita djem që s'ku me mujt në marrë. Qërë një? The fuck, bro? E nuk a djem. Asë që m'ka po, njerës mujta me rrugë se e qyta pi për mosit. O, shet djem. Panusi është ordë. Shet, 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 shet. Ku është mëre? Jëmë të jikë djemë. Oh shit, e hangra djemë. Pro djemë që këtë videoja, nëse ju ka po që like, share, subscribe, edhe nuk muta me mytë panosin, bele 3 veti mytë, kështu që shpresojmë videon e ashme që kena me mytë panosin, edhe kena më bo në vetë panosi, edhe kështu që tëmë shkime videon e ashme. Mos arroni me bo like, share, subscribe.